Larkqoft mendoj unë që plaku digital që mbush me banderolën e tij digjitale të gjithë rrjetin nuk e do teatrin. Ai ishte dramaturg i lindur. Larkqoft them unë që nuk e do Lulzim Basha teatrin. Ai është një artist i lindur. Një aktor që i është huazuar politikës për t'i dhënë asaj shpirtin shekspirian. Them unë që nuk do teatrin Ilir Meta. Si mund ta them këtë? Si mund ta them këtë? Ai është gati të vendos ballin e tij mbi kushtetutën dhe të bëhet njësh me atë shqiponjën që është në atë kopertinën e kushtetutës dhe të shfaqet papritur pagutuar në një mart lart duke u parashituar me çimpekën si çantë në krah për të na uturur dhe për të na ngrënë mëlçin të gjithëve. Pse? Për teatrin, patjetër, për Shakespeare-in, për Molière-in, patjetër edhe për Voltaire-in, për Voltaire është i Monikës. Monika është me Voltaire. Lëre pastaj një budinë e madhe dhe një budinë e vogël. Aktor që mbasi mbajnë fjalimin, turën të përqafojnë artistin, lulin. Këta janë të pavarur, këta vinë në emër të shoqërisë, këta janë qytetaria e ngritur kundër diktaturës. Këta duan të shëmbin regjimin dhe mbajnë fjalimin dhe për herë të parë është e vërtet, kanë emocion. Pse? Se për i shef lulin. Budina i madh. Unë jam në shtetas italian. Unë nuk e njohë si shtetas italian. E njohë si autor rolesh në filmin Realizm Socialist. Role dytësore përgjithsisht. Se ishte njëri i mirë dhe ishte shumë komunist. Por në drejtë e ti, komunist ishte dhe Saliu. Në drejtë e ti. Po këta të gjithë në fakt nuk ishin komunist. Këta bëni teatr në atë ko që të shfaqëshin pasaj si shpëtimtarët e Shqipërisë nga komunizmi. Dhe këta ishin të infiltruar. Të infiltruar, ishin futur në partinë e punës si diversant dhe falë aftësisë tyre aktoriale. Ata kërkonin skenën. Nuk ishin skenë në ato. Ajo ishte skena. Njëri merte një rol, andej, që thoshte, shoku filan, gabova, por të gjithë gabojmë. Dhe shoku filani thoshte, këto nuk janë gabimet e një kuadri në rritje, po të një njeriu në rëndje. Dhe ai mendonte me vete, sa të ngrihemi të gjithë t'ju shporim ju komunistëve, dhe unë s'kam ç'a bëj. Do jem këtu, të vazhdoj të bije si njeri, dhe nuk do rritem si kuadër, por ama vetëm kur të vi koha jonë. Koha jonë dhe Nikol Lesit të dytë, se i pari ishte një figurant i vogël tek gazeta e Leshës.